Po, nuk e dija, vazhdon të jetë e njëjta gazetare për sa i përket Kuksit. Mendoj që do ketë ndryshuar, se ka kohë që ne jemi larguar. Besoj do ta ketë zënë dikush vendin e Besianës që ka qenë atyre. Është në Kukës, po flasim për Kuksin. Po. Atje ka qëndrueshmëri, o Flori, nuk lëvizë njerëzit kaq kollaj. Është Besiana Gërmizi akoma? Po. Vërtet? Po, është vërtet. Mirëmëngjes Besiana. Mirëmëngjes Besi. Mirëmëngjes Matilda, mirëmëngjes Flori. Çfarë surprizë e bukur. Edhe për ne ishte shumë. Vështirë është shumë, por shumë surprizë e bukur sot. Ky mëngjes ka nisur shumë bukur. Faleminderit, faleminderit shumë. Në fakt mendosh që flinë parë. Po ç'është ky dyshim që mund të mosim në Kukës o Flori? Ç'është ky dyshim? Ishte provokim. Nuk është dyshim. Patjetër që ne Besi jemi miq në rrjetet sociale, sigurisht që nuk kisha asnjë pikë dyshimi që ne do të flisim bashkë ditën e sotme, mbi gjitha kur e kam të shkruar edhe në skalet. Po këto janë thjesht gjëra që ne ja servirim mirë tjetrit për të ruajtur një lloj freskie kështu. Po na pas ka harruar moderimit. Më duket, na ke harruar Besiana, ti e di që ne jemi pak kështu ngacmues, ë? Ngacmues të këndshëm. Jo, nuk ju kam harruar, në fakt ju kemi kërkuar edhe këto dy sezone që keni munguar, por një gjë të saktë ka, sepse mund të kemi ndryshuar pak, se mund të kemi ndryshuar pak mbi emrin, për shkak se në këtë kohën që munguat edhe u martova. Po të trashgohesh Besiana. Do kemi një fit tjetër, mund t'ju vi. Po jo, do rasti është dhe lëkumet. Shiko, Besiana ishte para që na solli plin. Të përgatitur nga familjarët e saj, nga mamaja e saj, na e solli nga Kuksi këtu dhe ne kemi shijuar në Mirëmëngjes Shqipëri, unë e Flori, se nuk i lam ata tjerët, se dim ne. Po tani, bashkë me Flin edhe lëkumet, urime, trashëgofshi e lumë të rofshi me njëri tjetërin, kështu thuat. Me pa tjetër, shumë. Dhe me në një qoni shala, themi ne burat. Faleminderit, faleminderit. E rëndësishme është të bekoheni me një fëmijë, se djalë apo vajzë ka rëndësi. Ja, inshallah e themi live ndonjë ditë. Wow, sa që. Mirë, unë them ti mbyllim të gjërat personale, urimet i bëm dhe dalim direkt në temë duke qenë se jeni shumë të mirë dhe shpresoj të kalojmë bare ashtu siç kemi kaluar. Patjetër, një gjë është pak më e sigurt që do të shkojmë shumë mirë me njëri tjetrin, ashtu si kundër tashmë do të fokusohemi Besiana tek tema ditës sot me sa i përket karnavaleve ilire në Kosovë, pjesëmarrje nga të gjitha trevat shqiptare. Thotë kështu titulli kryesor për ditën e sotme që do diskutojmë së bashku. Për më tepër do të na informosh ti. Po, patjetër, në fakt karnavalet ilire bëhen çdo vit në Kosovë, kryesisht në qytetin e bukur të Prizrenit dhe qytetin e lasht të Prizrenit, ku duhet theksuar Flori Matilda që janë karnavale të cilat origjinën e kanë nga fshati Bozovc i Tetovës, por nuk mbahet mend le të themi kështu koha kur nisën të organizohen këto karnavale. Ajo çka kanë të veçantë nga karnavalet le të themi kështu që organizohen në qytete të ndryshme të Shqipërisë, siç është Korça, Shkodra, Tirana apo edhe vendet e tjera, është se janë totalisht origjinale, pra me karakter të trevave shqiptare, sa i përket veshjeve popullore, maskave, traditave, zakoneve, çdo gjë që përmbajnë këto karnavale, dhe patjetër që grumbullojnë shumë popull, qoftë Prizrenit, qoftë nga gjithë Kosova, nga të gjitha trevat shqiptare më pas si spektator, e ndërkaq edhe shumë turistë, qoftë vendas edhe të huaj. Ka qenë një fundjavë, le të themi kështu, shumë e harreshme, shumë e bukur, me shumë ngjyra dhe me të gjitha traditat tona shqiptare, themi nga të gjitha trevat shqiptare, për të mos specifikuar nga të gjitha trevat shqipfolëse, sepse në fakt nga mbar shqiptaria ka element që përfshihen në këto karnavale që e kanë edhe emrin shumë të veçantë ilire absolutisht. Duhet thënë se edhe ne si banorë shumë afër që jemi të Kuksi me Prizrenin, patjetër që shfrytëzojmë çdo lloj aktiviteti, çdo lloj festivali në këto konture, sidomos që organizohen në Prizren, sidomos për gjatë fundjavave, patjetër për t'u argëtuar edhe për të kaluar mirë, për të kaluar orë të këndshme, por ndërkaq ndoshta i qasemi Prizrenit edhe për të marrë pjesë në këto aktivitete edhe për shkak të kësaj pjesës le të themi pak të munguar që është në qytetin tonë, që organizojmë kryesisht aktivitete në mënyrë sporadike dhe me
le themi për masa pak më të vogla. Jo se nuk organizohen, vera ka qenë e bollshme realisht me pjesëmarrës, këngëtar, aktor, edhe festivale të ndryshme që janë bërë në sheshin kryesor të qytetit, por gjithsesi shumë më pak. Patjetër që Prizreni ka histori, ka tradita, ka edhe shumë më shumë organizime dhe patjetër që dallon, por gjithsesi afërsia, siç kemi thënë edhe shumë herë të tjera në shumë drejtime, bën që ne t'i drejtohemi herë pas here absolutisht qytetit të Prizrenit. Beziana, faleminderit shumë për gjitha detajet që ke ndarë me ne sa i përket këtij aktiviteti. Të urojmë ditë të mbarë në vazhdim. Gjithashtu ju përshëndes edhe do të vazhdojmë komunikojmë. Përshëndetje për gjithë televizionistët, gjithashtu të mirëmëngjesit në Shqipëri, që janë të sigurt tani. Nuk e di ju thua shumë veç të tjera, ashtu që nuk lë dot pa ju komplimentuar çdo qas. Po emocionon shumë tani, faleminderit. Po çfarë ndodhur gjithë ato? Çfarë ndodhur? Ka pushuar se ekzistuari? Ka qenë lufta në Ukrajinë këtë. A, jo, është Plutoni që bën këto zhvendosje. Mua me thënë vërtetën, për Besianën më kështë e marë madhe. Edhe skuqem nga turpi, nga sikleti, nga këto mirëpritjet kështu.